Mbrëma dhe mirë se erdhët, ne jemi në transmetim të drejt për drejt në A2 CNN, kë është ditari informativ i orës 19 në vijim të cili do të ndiqni. Në mesazhin e fundit për vitin 2019, Kryeministri Rama ka bërë një bilanc të punës për vitin që shkoi. Jemi më të fortë se para tërmetit, u shpreh Kryeministri duke paralajmëruar rindërtimin nga dëmet që la pas tërmeti 26 nëntorit. Lirohen nga burgu, 2 të arrestuar për jetët e humbura në Durrës nga tërmeti 26 nëntorit. Për Albrend Qetka dhe Nevjana Isufi u ndryshua masa e sigurisë me detyrim paraqitjeje. Të arrestuarit e tjerë mbeten në burg. Gjykata kushtetuese kërkon informacion nga qeveria dhe kuvendi për ligjin që parashikon shembjen e godinës së teatrit kombëtar dhe ndërtimin e një teatri të ri. Artistët protestojnë përballë Bashkisë së Tiranës për deklaratat e Veliajt. Këtë janë vetëm një pjesë e informacioneve, ndërsa në vijim të këtij edicioni do të ndiqni. Ekskluzivisht për A2 CNN, kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Gent Ibrahimi, ka deklaruar se do të duhen të paktën 6 muaj për të ngritur byroja kombëtare e hetimit. Ajo është bërthama e prokurorisë së posaçme që do të luftojë krimin e organizuar dhe korrupsionin në radhët e zyrtarëve të lartë. Situatë ekstreme me zjarret në Australi, vatra të reja janë krijuar mes temperaturave të larta dhe erave të forta. Megjithatë, autoritetet kanë njoftuar se spektakli i famshëm i fishek zjarreve në portin e Sydneyt nuk do të anulohet. Shqipëri-Sloveni do të jetë takimi i parë për vitin 2020 për kombëtaren Kuqezi. Takimi do të luhet në datën 30 mars në Udine, në stadiumin Dacia Arena të Udinezes. Përballja në tokën italiane do të shërbejë si piknisja e projektit të ri me trajnerin Edi Reja të konfirmuar në krye të stolit. Ne do të vijojmë gjërësisht me informacionet e përgatitura për këtë minutazh. Në mesazhin e fundvitit, Kryeministri Rama ka bërë një bilanc të disa prej ngjarjeve kryesore të vitit të 2019, por edhe sfidave për vitin e ardhshëm. Viti 2020 do të jetë viti i kurimit shëmbullor të plagëve të tërmetit, u shpreh kreu i qeverisë, i cili ka paralajmëruar një tërmet shtetëror në botën e krimit nëpërmjet një zinxhiri të pandërprer operacionesh policore. Rama ka pranuar se nuk e konsideron veten si të pagabueshëm, por asnjëherë nuk ka bërë gabime me qëllim për të përfituar. Sot jemi më të fortë se sa përpara tërmetit. Jemi të gjithë më të vetëdijshëm për forcën që kemi, si vend dhe si shoqëri. Unë vetë jam ende më i bindur në forcën e kësaj shumice qeverisëse dhe akoma më i vendosur për ta bashkëqeverisur këtë vend me ju, njerëz të zakonshëm, edhe më mirë, edhe më drejt. Nuk duhet ta humbim kurse këtë momentum të ri për të kapitalizuar mundësinë e thellimit të procesit të rilindjes ekonomike e sociale që ka krijuar ky fundvit kaq dramatik. Nuk kemi kohë për të humbur. Viti 2020 duhet të jetë viti i kurimit shembullor të plagëve të shkaktuara nga tërmeti. Deri në fund të vitit 2021, ato plagë duhet të kthehen kthyer në shëmbulltyra të forcës, besimit, shpresës shqiptare të ardhmen. Ne jemi gati për ofensivën më shembullore ndaj botës krimit dhe kapedanëve të asaj bote, të cilët do t'i përballim me forcën e ligjit. Me të nisur viti i ri, tërmeti i shtetit do të bjerë fort në themelet e asaj bote, përmes një zinxhiri të pandërprer operacionesh policore e çështjesh gjyqësore me të fortët që i bëjnë kashillë komunitetit, shoqërisë dhe këtij vendi, i cili nuk e meriton njollën e pislëkut të tyre në sytë e mbar botës. Kush ka kryer krime dhe është dënuar. Është akuzuar nga prokuroria, po i ka shpëtuar dënimit, fal aleancës zezë me KÇK-n, është hetuar apo është në nënhetim nga organet e drejtësisë brenda ose jashtë vendit, duhet provoj pastërtinë e burimeve të pasurisë,
ose duhet ta humbas pasurinë. Unë nuk jam i rënë nga qielli. Nuk kam menduar ndonjëherë se jam patmeta. Përkundrazi, kam më shumë se ju. Ndoshta edhe sepse jam më i gjatë. Nuk më ka thënë kur mendja se jam i pagabushëm. Përkundrazi, jam më i gabushëm se sa ju. Për shkak detyrës më duhet marr shumë më tepër vendime se secili prej jush. Pra, probabilitetet e gabimit e kanë shumë më të madh se çdo njëri nga ju. Po ama asnjëherë, kur nuk e kam bërë në këtë detyrë një gabim të qëllimshëm për të përfituar çfarë do qoftë në dëmin e popullit apo të këtij vendi që kam nderin e madh të drejtoj. Nuk jam nga soji i politikanëve që gënjejnë për vota, po jam i racës atyre që në politik i ka futur forca e besimit dhe ëndrave për ndryshim. Palta e pafundme për hajdutëria e pislëqe. Thjesht nuk më përket. Përtej shakas që është gjysma e vërtetës, gjysma tjetër e të vërtetës është se unë s'jam i varfër, por s'kam ndërruar kur të bëhem asipas këtë detyrë që kam. E jetoj si privilegjit më të madh që mund t'i bëhet njeriut, të udhëheq popullin e vet në një pjesë të rrugës drejt ardhmës. Koha ikën, vitet ikin, kryeministrat vinë e shkojnë, të gjithë jemi kalimtar në këtë botë, çka mbetet është Shqipëria dhe kombi ynë mbi këtë tokë. Le të vazhdojmë të bëjmë së bashku më të mirën për Shqipërinë, e për kombin shqiptar, dhe më e mira u bëft për ju dhe gjithëkënd juve ju do zemra. Gëzuar vitin e ri 2020 dhe arti lehtë me shëndet dhe mbarësi në familjet tuaja. Zoti e bekoft Shqipërinë. Gjykata e apelit të Durrësit ka vendosur që të lërë të pandryshuar masat e sigurisë arrest me burg për 6 nga 8 personat e arrestuar për jetët e humbura nga tërmeti i 26 nëntorit. 2 të tjerë gjykata vendosi t'i liroj me masën e detyrimit të paraqitjes. Gjykata e apelit në Durrës është vendosur në godinën e gjykatës së Kavajës ka lënë të pandryshuara masat e sigurisë për 6 nga 8 personat e arrestuar si përgjegjës për pasojat që solli tërmeti 26 nëntorit, ku humbën jetën 21 persona në Durrës dhe u dëmtuan mijëra banesa, ndërsa për 2 prej tyre u vendos lirimi me masën detyrim paraqitje. Ankimi i këtyre masave ishte bërë nga avokatët mbrojtës të arrestuarve, të cilët pretendonin se akuzat e ngritura nga prokuroria nuk i përgjigjen në roleve dhe përgjegjësive të klientëve të tyre, ndërsa nga ana tjetër organi akuzës ka ngritur dyshime se të arrestuarit me veprimet dhe mos veprimet e tyre, janë shkaktar të pasojave të rënda në humbje jetësh njerëzore pas tërmetit të 26 nëntorit. Zyrtarë që nuk kanë verifikuar dokumentacionin teknik të godinave, ndërtues që kanë abuzuar me ndërtime jo cilësore, si dhe projektues dhe inxhinier që kanë falsifikuar dhe zbatuar në mënyrë jo korrekte projekte ndërtimi, janë disa nga arsyet që prokuroria ka vënë nën akuzë të arrestuarit. Përveç tyre, nën akuzë për të njëjtën dosje, janë edhe 9 persona të tjerë, të cilët janë shpallur në kërkim, pasi policia nuk ka mundur t'i gjejë, duke hedhur dyshime se mund të jenë larguar jashtë vendit. Sa kaq disa ditë më parë, gjykata e Durrësit ndryshoi masën e sigurisë nga arrest në burg në detyrim paraqitje edhe për një tjetër të arrestuar, i cili ishte ish drejtori i Kavalishencës Ahmet Doda, me motivacionin për arsye shëndetësore, pasi ka patur përkesim të shëndetit dhe është shtruar në spital. Në mes të muajit janar do të dalë drafti parapraki i dëmave të tërmetit, ndërsa raporti përfundimtar do të jetë gati para konferencës së donatorëve. Gjatë mbledhjes së Komitetit të Rindërtimit, kryeministri Rama ka deklaruar se procesi i ndërtimit të shtëpive, të shkollave dhe të spitaleve të dëmtuara do të nisë në pranverë të 2020-s. Mbi 40.000 objekte rezultojnë të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit në qarkun e Durrësit, Tiranës dhe Lezhës. Kjo është shifra me fundit e raportuar gjatë mbledhjes së Komitetit të Rindërtimit, ku numri familjeve që jetojnë në çadra, kryesisht në fshatra, është ende shumë i lartë. Kryeministri Edi Rama deklaroi se brenda 2020-s këto familje duhet të hyjnë në shtëpi të reja. Objektivi është që brenda vitit 2020 të gjithë ata që sot jetojnë në fshat, që për arsye legjitime nuk janë spostuar në sistemin e
qerave në zonë urbane dhe thjesht kanë kërkuar një çadër dimërore në oborët e tyre, duhet futen në shtëpi të reja. Ndërsa në pranverë nis ndërtimi i lagjeve të reja, i shkollave dhe spitaleve të dëmtuara. Spitalet, që është shëndetësore, shkollat, duhet rikëntohen të gjitha brenda në mënyrë të parë. Që do të thotë që viti i ri shkollor për fëmijët cilët kanë humbur shkollën e tyre për shkak të rënimit nga tërmeti duhet të nisë në shkollat e reja shumë më të mira se ato që kishin përpara tërmetit. Lagjet e reja, ambicia është që brenda 6 muajve të parë t'i kemi në kantier. Objektivi është që deri në fund të vitit 2021 të kemë filluar në pjesën më të madhe akomodimet e banorëve. Kryeministri Rama tregoi edhe faqen online të donacioneve për rindërtimin, ndërsa ministri fuqiplot për situatën pas tërmeteve Bledi Çuçi deklaroi se në mes të janarit do të publikohet drafti paraprak i dëmeve, ndërsa raporti final do të jetë gati para konferencës së donatorëve. Qarkumi i dëmtuar nga tërmeti rezulton Durrësi, ku deri në këtë fund dhjetori ka mbi 3500 shtëpi të pabanuara. Më pas vjen Tirana me mbi 1300 shtëpi, e ndjekur nga Lezhë. Një muaj pas tërmetit të 26 nëntorit, janë shëmbur 72 objekte. Ilir Meta e ka hedhur firmën mbi dekretin e buxhetit të vitit të 2020, por e ka bërë këtë me rezerva për të mos penguar zbatimin e masave për tërmetin. Kreu i shtetit godet ekzekutivin për projektet koncesionare dhe rritjen e borxhit publik, që sipas Metës është një rrezik fiskal. Presidenti Ilir Meta ka dekretuar buxhetin e 2020-s, por zyra e kreut të shtetit informon se firma është hedhur me rezerva. Presidenca argumenton se dekretimi është bërë për të mos penguar zbatimin e masave të menjëhershme që lidhe me riparimin e pasojave të shkaktuara nga tërmeti i datës 26 nëntor. Presidenti e konsideron jo realist parashikimin me 4.1% të rritjes ekonomike. Parashikimi i rritjes ekonomike në 4.1% për vitin 2020 mbetet jo realist, sepse nuk reflekton dobësitë e rritjes ekonomike për vitin 2019, si dhe efektin e shtuar nga dëmet dhe humbjet nga tërmeti. Meta godet qeverin duke cilësuar si rrezik fiskal projektet koncesionare. Një rrezik të shtuar fiskal për shpenzimet publike për vitin buxhetor 2020 paraqet rritja e vlerës së projekteve të partneritetit publik-privat ekzistuese dhe numrit të projekteve të reja, i rrezikut të injektimit të kapitalit për korporatën e investimeve, i financimit të humbjeve të sektorit të energjisë, si dhe rritja e kostos së borxhit publik. Një rrezik potencial është edhe vetë rritja e stokut të borxhit publik për shkak të rritjes së kostos së tij. Meta tregohet i ashpër edhe për politikat fiskale që po zbaton qeveria, që sipas tij janë komplekse me taksa të larta dhe që tatojnë në mënyrë të pajustifikueshme edhe bizneset e vogla. Buxheti i vitit të ardhshëm u votua me 90 vota pro dhe 9 kundër. Për Partinë Demokratike, qeveria po kërkon që të bëjë korrupsion edhe me fazën e rindërtimit, ndërkohë që sipas Jorida Tabakut, parat janë në buxhetin e shtetit, i cili duhej rikonceptuar në të mirë të qytetarëve. Tabaku thotë se biznesi i vogël po vuan nga taksat dhe tarifat vendore. Partia Demokratike me gjithë mirë kuptimin që ka pasur për të mos ta përdorur fatkeqësinë për politik, situata që ne shohim në terren është jashtëzakonisht larg asaj propagande që qeveria bën. Fondi për rindërtimin e Shqipërisë është në buxhet. Është fondi fiskalizimit, është fondi koncesioneve, është fondi që qeveria çdo vit i fut dorën në xhep qytetarit dhe ja vjedh, dhe mua më vjen keq që edhe në kohë fatkeqësie kanë mendjen përsëri te korrupsioni, përsëri te vjedhja. Taksat e larta janë problemi kryesor pse bizneset sot po mbyllen dhe taksa e shesht për një pjesë të madhe të bizneseve mund të çlirojë konsumin. Do të ndihmojë për gjithë shtresën e mesme, inxhinier, avokat, jurist që sot fatkeqësisht mjek që po largohen nga vendi për të kthyer këtu dhe për të rigjallëruar një shtresë që vitet e fundit fatkeqësisht ka qenë nga më të tatuarat. Është thënë që është hequr taksa biznesit vogël, ndërkohë që
fatura që biznesit vogël i vjen është 10 herë më e lartë sepse janë të gjitha taksat e tarifa vendore. A besoni se ja vleti djegja e mandateve dhe ju shërbeu juve dhe qytetarëve? Djegja e mandateve dhe disa akte tjera të forta politike që Partia Demokratike ka marrë, sigurisht që kanë qenë shumë të debatuara dhe të diskutuara. Unë besoj që dalja nga institucionet ka qenë një vendim i drejtë. Unë nuk besoj që Partia Demokratike e ka vendin në atë parlament inkriminuar, e ka vendin në atë parlament që miraton këto kontrata korruptive dhe nuk e hapësirë absolutisht për të ndryshuar asgjë. Partia Demokratike është me njerëzit dhe besoj që aty duhet jetë, sepse edhe ndryshimi do vi nga njerëzit. Banorët e kryeqytetit do të paguajnë më tepër taksa gjatë 2020-s me miratimin e buxhetit. Bashkia e Tiranës ka përcaktuar se ku kërkon të mbledh më tepër fonde vitin e ardhshëm. Familjet që jetojnë në Tiranë duhet të përgatiten për t'i paguar më shumë taksa bashkisë vitin e ardhshëm, teksa edhe për 2020 do të jetë taksa e ndikimit në infrastrukturë nga ndërtimet e reja që do të mbaj peshën kryesore të ardhurave. Janë disa taksa dhe tarifa që rëndojnë në xhepin e gjithsecilit, nga të cilat bashkia planifikon të grumbullojë më shumë të ardhura. Kryesorja ndërtohesh taksa mbi pasurinë e paluajtshme, që pritet të kapërcejë ndjeshëm nga 244 milion lekë të pritshme këtë vit në plot 769 milion lekë, për shkak të formulës së re për llogaritjen e kësaj takse. Arka pritet të mbushet edhe nga taksa e përkohshme për infrastrukturën arsimore dhe tarifa e pastrimit, të cilat së bashku me taksën e pronës faturohen tek uji. Po ashtu edhe të ardhurat nga parkimi pritet të kapërcejnë nga 459 milion lekë në mbi 670 milion lekë, ku rritja pritet të vi thuajse vetëm nga biletat e parkimit në sheshe dhe në rrugë. Gjykata kushtetuese do ta shqyrtojë ankimin e presidentit Meta, i cili kërkon shfuqizimin e ligjit për teatrin kombëtar. Kolegji i kësaj trupe ka vendosur që t'ia kalojë çështjen seancës plenare për shqyrtim, ndërkohë që ka nisur edhe të mbledh qëndrimet e institucioneve të ndryshme, si kundër të Kuvendit, të Qeverisë dhe të Bashkisë së Tiranës. Gjykata kushtetuese ka vendosur të pranojë për të marrë në shqyrtim kërkesën e presidentit Meta për shfuqizimin e ligjit që i hap rrugën projektit të teatrit të ri kombëtar, duke kaluar çështjen në seancë plenare. Për këtë, gjykata kushtetuese është drejtuar me shkresë 5 institucioneve, duke kërkuar që deri më datë 22 janar 2020 të dërgojnë argumentet e tyre mbi këtë çështje. Shkresat u janë dërguar Ministrisë së Financave, Ministrisë së Kulturës, Bashkisë së Tiranës, Kuvendit të Shqipërisë dhe Këshillit të Ministrave, ku theksohet se argumentet e këtyre institucioneve çmohen si të domosdoshme për zhvillimin korrekt të gjykimit. Presidenti Meta ju drejtuar gjykatës kushtetuese korrikun e kaluar, duke konsideruar projektin e teatrit të ri kombëtar në shkeljet kushtetutës dhe marrëveshjeve ndërkombëtare. Është një simbol, një kryevepër ku si asnjëherë tjetër më parë kryhet në harmoni të plot një krim kushtetues, një krim kombëtar, një krim kulturor dhe gjitha kjo vetëm në interes të asaj që mund ta quajmë shumë të drejtë, jo rule of law, po rule of oligarchs. Vendimi për ta kaluar çështjen në seancë plenare me dyert të hapura është marrë nga Kolegji i Gjykatës Kushtetuese më datë 24 dhjetor 2019, ndërkohë që në bazë të ligjit për funksionimin e gjykatës kushtetuese, për ta gjykuar çështjen në seancë, nevojitet një quorum prej 6 anëtarësh. Aktualisht, gjykata kushtetuese përbëhet nga 4 gjyqtar pas largimit prej vettingut të Besnik Muçit, gjë që ja pamundëson për momentin nisjen e gjykimit të çështjes. Një kallëzim penal do të formulohet nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit lidhur me prishjen e godinës së teatrit kombëtar. Aleanca pretendon se është zhvilluar tenderi në fshehtësi dhe këtë të hënë përfaqësues të saj kanë kërkuar informacion nga Bashkia e Kryeqytetit. Aleanca për mbrojtjen e teatrit kërkoi një takim me përfaqësues të Bashkisë së Tiranës për të mësuar më tepër rreth tenderit për ndërtimin e teatrit të ri, që sipas tyre është miratuar në fshehtësi. Pak ditë më parë, kryebashkiaku Veliaj konfirmoi prishjen e teatrit të vjetër. Teatri i vjetër do të prishet, teatri i ri do të ndërtohet. Duket se kjo deklarat ka shqetësuar përfaqësuesit e Aleancës, por gjithsesi ata nuk arritën të merrnin informacion nga bashkia. Koordinatorja për drejtë informimit nuk na takon. Sipas tyre, ajo ka një adresë emaili dhe mund ta kontaktojnë vetëm përmes emailit. Domethënë, përfitojnë një shtet që e gjejnë vetëm online, po jo offline. Aktivistët kërkojnë transparencë.
Kryetari i bashkisë ka thënë Këshilli Bashkiak, jo këtë mbledhjen e fundit, po të parafundit, ka thënë që ne kemi rekrutuar, komisionuar një zyrë avokatie, një zyrë juridike, për të lidhur kontratën për ndërtimin e teatrit të ri. Do thotë që lidhja e kontratës është shpallë fituese, për çfarë do lidhet kontrata? Nëse nuk është shpallë akoma fituese, çfarë kontrate do lidhesh? Nëse nuk e ke procesin e përfunduar, çfarë kontratë do lidhesh? Është një fakt e ka thënë ky zotëria me zë me figurë në televizor. Ka thënë ne do bëjmë kontratën për shëmbjen e teatrit. Aktori Neritan Liçaj lajmëron formulimin e një akuze penale. Do vi dhe ajo, pa diskutim. Ne nuk mund të lëmë që një njeri që s'ka mbaruar dot një universitet i palishëm të bëjë çfarë të dojë me teatrin kombëtar dhe me qytetin e Tiranës. Për këtë jeti bindur që do japi llogari një ditë shumë fort ai zotëria atje. Në shkurt të vitit 2020 mbushen 2 vite nga rezistenca e aktivistëve të kësaj aleance, të cilët kërkojnë që teatri i vjetër të mos prishet. Pritshmëritë ndaj SPAK janë të mëdha, por rezultatet nuk do të jenë të afërta. Në një intervistë për Radio CNN, kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Gent Ibrahimi, ka sjellë në vëmendje se do të duhen të paktën 6 muaj kohë që të ngrihet byroja kombëtare e hetimit, që është edhe bërthama e prokurorisë së posaçme, që do të luftojë krimin e organizuar dhe korrupsionin në radhët e zyrtarëve të lartë. Duhet të paktën 6 muaj kohë që SPAK, Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion, të ketë strukturën e saj të hetimit, e cila do të jetë byroja kombëtare e hetimit. Nuk ka dyshim që SPAK do kërkoj kohën e vet për të dhënë rezultatet. Shumë prej faktorëve, prej kushteve që qëndrojnë themel të një organizate suksesshme janë tashmë në eficiencë, por ka ende tjera që janë proces dhe kam kryesisht fjalën për byron kombëtare të hetimit, një proces i cili do të marrë një farë kohë, ndoshta 6 muaj, ndoshta edhe më shumë. Por sidoqoftë, SPAK është atje dhe rezultatet nuk do të vonojnë, pavarësisht se do duan kohën e tyre për të ardhur. Edhe pse struktura e posaçme e hetimit, SPAK, e zgjedhur nga Këshilli i Lartë i Prokurorëve, ka nisur punën që në fillim të dhjetorit, mungesa e BKH-s nuk do ta pengojë punën e hetimit për çështjet që janë delikate. Ju e thatë mirë që BKH-ja është vërtet një organ vital i strukturës së prokurorisë posaçme, por kjo nuk do të thotë që deri në krijimin e saj prokuroria posaçme do të rrihet, do të presë, përkundrazi detyrat e saj do të fillojnë dhe kanë filluar tashmë që në ditën e parë, gjithçka që do i shtrohet për zgjidhje, çdo çështje do i shtrohet për zgjidhje prokurorisë posaçme do të marrë trajtimin e duhur, do të hetohet me profesionalizëm, padyshim me kushtet dhe kapacitetet që ata kanë. Përmirësimi i këtyre kushteve, përmirësimi, shtimi i kapaciteteve do të bëjë që puna e tyre të jetë më efektshme, por puna e tyre ka filluar tashmë që në datën 19 dhjetor. Sot, në duart e SPAK kanë përfunduar çështje të nxehta dhe shumë të tjera pritet të kalojnë gjatë vitit 2020, për të cilat priten jo vetëm hetime. Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë ka dhënë dhe apelin e fundit për sulmet që janë bërë emrave të përveçshëm, të cilët do të drejtojnë SPAK. Faktikisht për fat keq me rastin e emërimit të drejtuesit të prokurorisë posaçme, pati disa trajtime në media të çështjeve që lidhen me 2 nga prokurorët e prokurorisë posaçme, ne mbajtëm një qendrim. Unë duhet të kujtoj të gjithëve që është detyrë e shkruar e Këshillit të Lartë të Prokurorisë të dalin në mbrojtje të prokurorëve kur ne gjykojmë që ata bëjnë objekt i kritikave, ndonjëherë edhe i sulmeve, për shkak të punës tyre si prokurorë. Ne këtë e kemi bërë dhe do ta bëjmë në vazhdim. Policia rrugore bën apel, i këshillon personat që do të konsumojnë lëndë narkotike, pije alkolike gjatë natës ndërrimit të viteve, që të mos drejtojnë automjetet e tyre, pasi do të ushtrohen kontrole të vazhdueshme me aparatin Drager. Kreu i policisë rrugore thotë se efektivët do të masin me radar të gjithë ata të cilët e tejkalojnë shpejtësinë nga normat e lejuara në rrugë. 0,58 mg për litër. Çdo kush që ka menduar të konsumojë alkool gjatë ndërrimit të viteve këshillohet të mos drejtojë automjetin e tij, pasi në të kundërt do të ndëshkohet nga rrugorët. I porosisim që të mos përdorin drejtuesit e mjeteve lëndët këto pijet alkolike, por në të tilla raste të përdorin ndoshta edhe transportin publik, por dhe drejtues të tjerë mjetesh të cilët nuk e përdorin pijen alkolike. Janë vënë në funksionim të gjitha asetet që kemi ne për sa i përket matjes pija alkolike me Drager. Tarka shton se ditët e fundit të shtuar fluksi automjeteve që qarkullojnë në rrugë, ndërsa vetë rrugorët ka rritur prezencën, duke matur me radar ata që kalojnë shpejtësinë. Deri dje janë rreth 70.000 mjete shtesë të hyrë në territorin e Shqipërisë. Konkretisht në të gjitha akset rrugore janë vendosur radar për
matjen e shpejtësisë për drejtuesit e mjeteve të cilët lëvizin tej normave. Me rastin e ndërrimit të viteve, të gjithë sektorët e policisë së shtetit kalojnë në shërbim të përforcuar për të garantuar rend dhe qetësi në momentet e festës. Tregtarë dhe banorë të fshatit të Bishqem në bashkinë e Peqinit kanë zgjedhur rrugën nacionale Peqin-Elbasan për të improvizuar tregun e zonës. E prania e tregtarëve dhe blerësve anës rrugës shton akoma më tepër rrezikun për aksidente. Aksi nacional rrugor Peqin-Elbasan, i njohur si një ndër pikat e zeza sa i takon numrit të lartë të aksidenteve me pasoja të rënda, ka edhe një tjetër problematik mjaft serioze, atë të tregtimit të produkteve buz rrugës. Më e theksuar kjo problematikë është pranë fshatit Bishqem të bashkisë së Peqinit. 10 tregtari vendosin mallrat e tyre buz rruge, duke u bërë kështu një rrezik i shtuar para aksidente në këtë zonë, të cilat për hir të së vërtetës nuk kanë munguar. E megjithatë, situata vazhdon të mbetet e njëjtë dhe rrezikshme. Vetë tregtarët dhe banorët e zonës e pranojnë këtë rrezik, por shprehen se nuk kanë vend tjetër për të tregtuar. Duhet na lul fakt. Duhet keti qik më kontrol në gjitha. Nuk keni një treg? Ska tjetë. E rrezikshme. Qa të thamë? Nga ka pas vonë lafën qeveri, po deri tash s'ka bëj gjë, ka ngel po kështu. Edhe pse ka vite që kjo situatë përsëritet rregullisht dhe në mënyrë të rrezikshme në këtë aks rrugor, ende nuk është marrë asnjë mas, as nga Bashkia e Peqinit dhe as nga policia rrugore për mjetet me mallra që lejohen të parkohen anës rrugës. Një lëvizje e re politike përbërë nga deputet të opozitës parlamentare dhe element të shoqërisë civile është pjesë e planeve të Ralph Gjonit për vitin ardhshëm. Deputeti i grupit të pavarur ishte i ftuar në emisionin Dita Jon, ku ka shpjeguar përse sipas tij terreni është i favorshëm për krijimin e kësaj force. Pra ndryshimi i viteve ka gjetur optimist Ralph Gjonin, i cili shikon terren të favorshëm për krijimin e një force të re politike vitin e ardhshëm, që sipas tij mund të bëjë dallimin. Nga studia e Dita Jon në A2, ai flet për një lëvizje i jo parti. Një listë me disa politikanë, disa prej nesh që jemi deputet të opozitës parlament dhe element shoqërisë civile, ka disa organizata të shoqërisë civile të cilat mund të bashkohen në gjirjen e një liste kombëtare për të garuar në zgjedhjet e ardhshme. Dhe unë besoj që kjo është formula fituese e 2021-shit. Investimi ndërkombëtar është ndër arsyet kryesore që ai veçon për të shpjeguar terrenin e favorshëm. Investimi ndërkombëtar, sidomos amerikan, do të jetë i fokusuar në këto dy shtylla. Pra shtylla e parë është përfundimi i reformës në drejtësi, fillimi i punës së SPAK-ut, dhe pika e dytë do të jetë reforma zgjedhore, ku bashkë me Gjermaninë dhe me vende të tjera të Bashkimit Evropian, unë besoj që do ketë shtytje ndërkombëtare që Shqipëria t'i kryejë këto të dyja. Në këtë terren që unë përmenda, pra me SPAK-un, me reformën zgjedhore, unë besoj që kjo forcë mund të krijojë një alternativë bindëse pro-evropiane dhe pro-amerikane për dekadën e ardhshme të Shqipërisë. Ka dhe një tjetër arsye që është hyrë në krijimin e kësaj lëvizje të re. Përfshirjen e fesë me politikën, Ralph Gjoni e sheh me shqetësim. Është shumë shqetësues fakti që në Shqipëri po fillojnë dhe po lakohen alternativa me nota religjioze politike. Nuk dua të futem sot në këtë bisedë ose në këtë analizë, por ka disa element që po dalin dhe po formojnë terren dhe bazë në popull me nota islamike, religjioze, duke përgatitur një terren për tu lançuar në politikë. Vakumi i lënë në Shqipëri me moshapen e negociatave, thekson ai, mund të mbushet nga element që Gjoni quan të rrezikshëm. Ky vakum, sipas deputetit, duhet të mbushet nga element pozitiv, pro-europian dhe pro-amerikan. Lajmin që përgatitet një lëvizje e re. Kalojmë te zhvillimet nga Kosova. Kryetari i lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti refuzon për të tretën herë ftesën e presidentit Thaçi për të mandatuar për formimin e qeverisë së re. Ai ka kërkuar që konsulta me kreun e shtetit të zhvillojë në datën 6 janar. Albin Kurti refuzon për herë të tretë në pak ditë ftesën e presidentit Hashim Thaçi. Lideri i lëvizjes Vetëvendosje ju përgjigj zyrtarisht letrës së kreut të shtetit, duke bërë të ditur pamundësinë e tij për të qenë prezent në takimin ku do t'i dorëzohej mandati i kryeministrit për të formuar qeverinë e re të Kosovës.
Kurti nuk shpjegoi me detaje arsyet e këtij refuzimi të konsultimeve me presidentin, por bëri me dije datën kur është i lirë. Propozoj të takohemi të hënën më 6 janar në një orë të përshtatshme për ju. Në ftesën e fundit, por edhe në ato të mëhershme, presidenti tha që i kërkon formimin sa më të shpejt të qeverisë. Analistët në Kosovë konsiderojnë sjelljen e Kurtit një metodë për të fituar kohë për të arritur marrëveshjen finale me lidhjen demokratike të Kosovës. Negociatat mes palëve kanë hasur në një ngërç të fortë. Vetëvendosje dhe LDK nuk bien dakord për postin e presidentit me Isa Mustafën që kërkon përcaktimin e këtij funksioni që në nisje të koalicionit për bashkëqeverisje në mënyrë që të mos bëhet shkas për rrëzimin e qeverisë, ndërsa Albin Kurti kërkon që kjo temë të diskutohet pas 2 vitesh kur të jetë koha për zgjedhjen e presidentit. Ndërkohë ambasadori amerikan në Prishtinë Filip Kosnet është takuar me drejtuesit e LDK-s dhe vetëvendosjes, duke i kërkuar atyre formim sa më të shpejt të qeverisë. Ditë më parë, deputetët e rinj të zgjedhjeve të parakoshme të 6 shtetorit u betuan në kuvend, duke zgjedhur kryetar parlamenti, Glau Konjuftsën e lëvizjes vetëvendosje. Panik në qendër të Berlinit, në afërsi të monumentit Checkpoint Charlie, janë dëgjuar të shtëna me armë zjarri të cilat vinin nga një lokal aty pranë, i cili po grabitej. Kjo raportohet nga mediat vendase që citojnë një zëdhënës të policisë. Autori i grabitjes është në Arati dhe autoritetet janë vënë në kërkim të tij. E gjithë zona ku ndodhi ngjarja është rrethuar nga policia e Berlinit, e cila ka qetësuar banorët duke pretenduar se situata është nën kontroll. Nuk ka të lënduar, por qytetarë të shumt janë larguar në panik nga zona pasi kanë dëgjuar të shtëna me armë zjarri. Në Australi vlerësohet si ekstreme situata e zjarreve, vatra të reja janë krijuar mes temperaturave të larta dhe erave të forta. E megjithatë, autoritetet kanë njoftuar se spektakli i famshëm i fishek zjarreve në portin e Sydneyt nuk do të anulohet. Zjarret nuk po i lën kohë frymëmarrja e Australisë edhe në sezonin festiv. Temperaturat e larta dhe erat e forta krijuan vatra të reja në shtetin australian të Victorias, ku dhjetra mijëra njerëz janë udhëzuar të largohen. Të shumë turistët që u janë bindur paralajmërimeve për të larguar nga rajoni i East Gippsland, e megjithatë të tjerë vazhdojnë të mbeten atje. Kushtet jo të favorshme të motit ushqyen flakët e reja dhe përhapën ato ekzistueset përgjatë juglindjes së vendit të hënën. Patëm një ditë shumë sfiduese në Victoria, dje dhe sot flitet për kushte ekstreme të zjarrit në të gjithë shtetin. 70 vatra të reja janë krijuar rreth vendit. Rreziku vlerësohet të jetë ekstrem, ndërsa 100 vatra vazhdojnë të digjen rreth Australisë. Paralajmërime për situata ekstreme janë lëshuar për shtetet e Victorias, Australisë Jugore, Walesit të Ri dhe Tasmanisë. Disa prej zjarreve më të fuqishme janë pranë qytetit të Sydneyt, ku më shumë se 1,3 milion njerëz kanë nënshkruar një peticion për anulimin e spektaklit të fishek zjarreve dhe përdorimin e parave në luftën kundër shuarjes së flakëve. E megjithatë, departamenti zjarfikës i Walesit të Ri tha të hënën se shfaqja ikone fishek zjarreve në portin e Sydneyt do të zhvillohej si çdo vit. Qindra mijëra njerëz pritet të mblidhen atje për të ndjekur festimet më të famshme në botë. Presidenti rus Vladimir Putin ka falenderuar homologun amerikan Trump për informacionet e shërbimeve sekrete që sikundërtha ndihmuan në parandalimin e akteve terroriste në tokën ruse. Kremlini ka njoftuar se Putin dhe Trump kishin zhvilluar një bisedë telefonike ditën e diel. Autoritetet ruse thanë se informacionet kishin ardhur nëpërmjet shërbimeve të inteligjencës, por pa siguruar detaje të mëtejshme. Sipas agjencisë së lajmeve TASS, 2 shtetas rus ishin vënë në pranga dhe ishin parandaluar plane për sulme në zona me grumbullime masive njerëzish. Sot ajo është aktivistja më e famshme në botë, por më parë Greta Thunberg ka luftuar një betejë të vështirë me depresionin. Sot ajo është më e lumtur, por unë jam i shqetësuar, fen baba e 16 vjeçares në një intervistë për BBC. Greta Thunberg frymëzoi miliona njerëz të bashkohen luftës kundër ndryshimeve klimatike, por Jati mendon se vendosja e saj në radhën e parë të betejës ishte një ide e keqe. Në një intervistë për BBC,
Svante Thunberg, rrëfen për betejat me të cilat ishte përballur Greta dhe familja, para shndërrimit në një ikon të aktivizmit global. Më parë, 3 ose 4 vjet para se të niste grevën në shkollë, ajo u sëmur dhe nuk fliste më, nuk hante dhe reshti së shkuari në shkollë, praktikisht për 1 vit qëndroi në shtëpi. Ajo nuk hëngri për 3 ose 2 muaj e gjysmë, çka për ne si prindër ishte një mangth i vërtet. Por edhe pse e pranon se aktivizmi e ka bërë më të lumtur 16 vjeçaren, babai i saj shqetësohet për urrëtitjen me të cilën përballet ajo dhe mungesën në shkollë për shkak të grevës klimatike. Si pjesë të njëjtit program për BBC-n, edhe Greta Thunberg u intervistua nga prezantuesi dhe naturalisti Sir David Attenborough. Ky i fundit tha se 16 vjeçaria kishte zgjuar botën për ndryshimet klimatike. Kur isha më e vogël, ndoshta 8, 9 ose 10 vjeç, gjëja që më bëri të hap syt ishte ajo që po i ndodhte ambientit. Dokumentaret e filmat mbi natyrën më bën të kuptoja situatën. Përgjatë viteve që pasuan, familja Thunberg nisi diskutimet dhe kërkimet për ndryshimet e klimës, me Gretën që bëhej gjithnjë më e pasionuar mbi çështjen. Qëndrimi kritik i adoleshentes detyroi prindrit e saj të përqafonin sjellje më ambientaliste, e ëma hoqi dorë nga udhëtimet me avion, ndërsa jati u bë vegan. Kemi kaluar të informacionet sportive. Ndeshja e parë e kombëtares shqiptare për 2020 do të jetë ajo ndaj Slovenisë në datën 30 të muajit mars. Federata shqiptare ka njoftuar arritjen e akordit për përballjen miqësore, e cila do zhvillohet në një fushë neutrale. Përballja do të luhet në Udine në stadiumin Dacia Arena. Përballja në tokën italiane do të shërbejë si piknisja e projektit të ri me trajnerin e Direja të konfirmuar në krye të stolit. Aty do të hidhen edhe bazat për 4 vitet në vazhdim, periudhë në të cilën Shqipëria do të luajë në Ligën e Kombeve dhe në kualifikueset e botrorit 2022. Vjetra babagjysh krishtlindjesh kanë sfiduar temperaturat -15 gradë Celsius, duke vrapuar gati të zhveshur në rrugët e një qyteti rus në Ural. Santat gazmor kanë kënduar dhe kërcyer duke u përcjellë energji pozitive kalimtarve. Nëse do të kishte një fjalë që do të përkufizonte këto santa në qytetin rus të Jekaterinburgut, do të ishte të guximshëm. Pa bluza, ata vendosën të përshkonin me vrap qytetin e Urale në nënvështrimin e habitur të kalimtarëve. Duke sfiduar temperaturat -15 gradë Celsius, santat gazmor këndonin këngë, kërcenin dhe u shpërndanin ëmbëlsira dhe mandarina qytetarëve përgjatë rrugës. Sigurisht që duhet lëvizësh, të lejosh gjakun të qarkullojë rreth trupit dhe gjithçka shkon mirë. Qëllimi i aktivitetit është të bëhemi bashkë me miqt, të dalim për vrap dhe të përcjellim energjinë pozitive tek njerëzit përreth. Sporti dhe stili i shëndetshëm i jetesës nuk njohin stin. Kjo është hera e tretë që Federata e Notit Dimëror të rajonit Sverdlovsk zhvillon aktivitetin. Pasi kalojnë mbi një orë jashtë, pjesëmarrësit marrin veten më pas nëpër sauna, pranë liçenit Shartash. Të tjera ngjarje interesante nga Rusia, një grup zhytësish të veshur me kostume festive janë zhytur në ujërat e ftohtë të liçenit Baikal. Ata kanë zhvilluar gara në ujore, ndërsa babagjyshi i krishtlindjeve u ka dorëzuar çmime fituesve. Ndikim disa pamje pa koment.
Në vijim kolegja Tanja Porja në një me parashikimin e motit. Përshëndetje të nderuar shikues a dy CNN, let njihemi me kushtet e motit që do të na shoqërojnë në momentet e fundit të vitit 2019. Do të vijojë moti i kthjellët gjatë orëve të natës dhe gjatë gjithë ditës së nesërme, kjo në të gjithë territorin shqiptar. Kjo tablo do të mbetet deri vonë orët e mbrëmjes kur vranësirat shfaqen fillimisht në veri dhe më pas në të gjithë territorin shqiptar, por nesër nuk do të ketë rreshi në momentin e ndrimit të viteve në Shqipëri. Për sa i përket temperaturave, nuk ndryshojnë temperaturat e mëngjesit, por do të rriten me të paktën 3 gradë Celsius temperaturat gjatë orëve të mesditës, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale në rang territorit të luhaten nga -6 në zonat lindore deri në 11 apo 12 gradë Celsius maksimum ky gjatë orëve të mesditës në zonën e ulësirës perëndimore. Për sa i përket kontinentit evropian, në ditën e fundit të këtij viti mbetet e kthjellët Europa, por e ftohtë në pjesën më të madhe të saj. Përjashtim bëjnë vetëm zonat perëndimore ku vijon moti i kthjellët në të gjithë perëndimin e Europës, por temperaturat do të jenë të larta. Pritet një maksimum prej deri në 18 gradë Celsius kjo në Gadishullin Iberik gjatë mesditës së nesërme. Ky është parashikimi i motit për datën 31 dhjetor 2019 këtu na dy CNN. Bashkë mirupafshim. Këto ishte edhe informacionet ne kishëm përgatitur për këtë edicion. Zhvillimet të tjera i gjeni në faqen tonë të internetit a2cnn.com, e po ashtu duke klikuar në rrjetet sociale në profilet tona zyrtare. Faleminderit që na ndiqni.